штанин, в котором птинка семья Минису, па се цилин дзанас до тофитой ня дурат модесте, е цила ошт, осе консистон ме нумрин е иеве, та цила айн дзанас и ка фитуар. Андай е да не е Минису на котор птин, че та пърмбушим, е та пърмбилим кътта проект тони, та цилин е кеми не, ме фамият пран институти ти ка юния. Bën mirë sa të kënë shjetë, se mirë ke me gjetë. Bën mirë sa të kënë shjetë, se mirë ke me gjetë. Për sot krejtë me i ba, ma mirë jo nuk ka. Për sot krejtë me i ba, ma mirë jo nuk ka. Na, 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 na. Pra këtojmë numrimi jive të cilat, në base të cilat do të shpërblehet edhe nxënësi, të cilat i përmenëm edhe gjatë rrugtimit tonë për në Shkup. Në base këtyre, inshallah, do të shpërblehet nxënësi me çmimin adekuat, në base të saj që i ka fituar yjet gjatë shkollës e fundjavës.